mëngjesi mirë, mëngjesi mirë, mëngjesi të dashur shikues të Klan Dëgjues të Radios Klan 92.9 FM. Ju përshëndesim të gjithë në këtë mëngjes i cili ka gdhier, do të thënë le të themi mirë, duket sigurisht është pak më freskët në fakt, por e vërteta është temperaturat në sadalin e diellit tamam, domethënë do rriten goxha më shumë se dje, 1 apo 2 gradë më shumë se dje, çka do të thotë që ndoshta kjo mund të jetë ditëta më kulminante, domethënë e temperaturave të larta, kështu parashikohet paktën, por që nuk i dihet. Nuk i dihet sepse shumë mirë këtu në Tiranë mund të jetë diell për shembull, në fshatin më të afër Tiranës, ja plasin rrebesh shiu dhe hajde me rrebesh. Kështu që është një mod goxha e paqëndrueshëm. Do e përballojmë edhe një javë që është mbauni. Të dashur miq, ne sot kemi e premte. Data është 19 korrik 2024, eksakte ora është 7. Dhe si çdo mëngjesi të mos harroni dhe nxitoni dashur miq një orën parë për të prenotuar numrin tuaj në 069 40 41 003, 069 40 41 003, lidhur pikërisht me temën që jeni duke parë tashmë në ekran. Pra, si do donit për fëmijën tuaj? Fëmijën themi nipin ose mbesë ndoshta, varet kush merr. Më mirë një gjimnaziste me të gjitha vjeta, me edukat, por pa të dashur, apo një gjimnaziste apo gjimnazist nën mesatare, pa shumë edukat në komunikim, por që ka gjetur dashurinë? A, dileme madhe, ose nuk është dileme madhe? Mjafton që ju të argumentoni. Dhe bujrum të gjithë në 069 20 41 003. Sa më shpejt, aq më mirë. Nisim me këngën e parë, duke pritur prenotimet tuaja. 069 20 41 003. Ja dhe komëshin të antiministrisë kulturës mirë. 069 20 41 003, pikërish për këtë temë, pikërish për këtë temë, ndërko që në pritet të prenotimeve të para, që të bëhen disa, do me thënë, pasaj të fillon me telefonatat, jemi me figurën e Vlorës. Djalo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes ti, Aldo, të nga ha, bëna. Djeli madhën, ja? Djeli për momentin, e kuton, nuk përse ka dalë akoma, për që janë ato, i thonë, në mëngjes ti pak i presë të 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 sigoj shto ti vlonjat po dhe përshu. E kuptoj. Është një kërkes të tyre, do më thënë neve edhe në stalen dhe këto pjesë të problematikave të boga. Këto halët e moshës, apo ja? Po, këto të halët e moshës. Po kemi një djalë më alloj, të cili kështë e bërë... Qar? Kështë e zhjetur një mënyrë shumë, nuk e di specifike, le ta themi, a kuptim kjo, nuk e di ku e merte gjitha të guxim, për të bërë vajzat për vete, do më thënë. Nëse kështë një lidhje me një vajzë, po mas i rastin e fundit, përveç të dhuratave këto ishte një gjëra domethënë që normale si çdo tip, por kishte zgjedhur dhe ishte shumë i guximshëm, domethënë u shkonte deri në shtëpi dhe u takonte prindrit e vajzave dhe u premtonte se të pasën të linin kohë që të njiheshin me njëri tjetrin dhe pas normale do të fejoheshin. Mi po këtë kishte bërë rrugë djali deri në momentin e fundit, domethënë ka njohur një vajzë, ka bërë po të njëjtë situatë, por e bukur ashtu se situata në dorë ka marrë dhe dy vëllezrit e vajzës, të cilët kishin dëgjuar për këtë djalë, domethënë që bënte nga këto gjëra, domethënë. Dhe i kanë dhënë një sqarim të vogël, po të vogël thjesht ta për ta. Miqësor, miqësor. E kishte miqësor mbi të gjitha dhe djali ka vendosur që kur të dal nga spitali, do më thënë ditën e parë që sa të dal nga spitali, direkt do vit në vetë shtëpia e vajzës bashkë me prindrit që ti kërkoj dorën vajzës. E kuptoj, e kuptoj. Ka pasur atë në fund, do më thënë. E marë. Dërsta në sallën e gjyqit ka ndodhur një debat alëndër mjet një çifti për faktin se ka sta po ishin kishin disa vite, do më thënë që ishin krijuar me njëri tjetri, mirë po djali, do më thënë, i kishe për një dhurat të vajzës, ku i kishe hapur një business të staje, me të pjesë të vajzë, do më thënë, mere me të butike, ku ta dhjo. Dhe për pjesë të për një ndër bizneset e ti, ja kishe dhënë që ta përdorte, apo ta menagjonte, të mere i goca, do më thënë. Por me pak fjarë kote, fundi të vajzë, do më thënë, kishe diska që nuk shkonte, kishe njëjtur një djalë, do më thënë, tjetër, ka arritur deri në ndarje. Mirë, kjo po në stadën e gjyqit vajza nuk është e ishte paraqitur vetëm me familjen. Ishte paraqitur me të dashurin e ri. E shikon ti? Mirë, po aty ka nisur debati, domethënë që djali ti ka ardhur i naçi, ato që unë ti kam dhënë ti duhet ti përdorësh me ato. Halle, halle kjo dynja, halli halli kjo gjë. E drejtë. Dhe për ta mbyllur figurë,
Dhe për ta mbytur është që për te i këtyre fluksit që kanë ardhur, do më thënë, të pushtuesve apo dhe të huajtit dhe vendas. Po, ka ndodhur dhe një diska tjetër që nuk na përshpjen, do më thënë. Po se janë këto lokalet që kanë dalë, do më thënë, si të reja që po hape restoranta, dhe të vjetër, janë, është një problematikë që ka qenë kushet disa herë dhe është akoma pjesa e punëtorëve. Për faktin se përveç të shqiptarëve, domethënë apo dhe vendasve që vënë një ditë, dy e pastaj largoheshin, ikën jashtë. Domethënë të njëjtë që kanë filluar të bëjnë dhe ata të huaj që janë punëtuar këtu. E kuptoj. E njëjta situatë, domethënë ndoshta e përdorin thjesht për vlorës të Ema. Ta kemi. Ton tjetër. Ta kemi. Do edhe për një ta kemi rezervë, si dihet. Si dihet. Suksese në një dhe mos e lësho veten. Ndërkohë, ne vijojmë të presim. Telefonata tuaja tash shumë, shifni temën, lexoni temën me kujdes. 069 40 41 003. Sa më shpejt aq më mirë. Okay, telefonata më mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, kush jeni nga Prishtina? Unë jam Ardite nga Prishtina, jetoj në New York. Oh, mirë mbrëma Ardit, mirë mbrëma. Edhe shpesh herma si të përshëndej punën e shëj emisionin e ju. A, sa mirë. Telen e për cilë me shumë knatësi. A, së më vjenë mirë, më vjenë mirë i dashë. Mirë këtë qënë? Mirë, falem derit. Shqyqyë, shqyqyë. Për kalën. Për bukuri, për bukuri. Ardit me qënë? Ju, ju. Me qënë me nështë një? Ju përgjëzaj shumë për... Po, po të japin i rëbesh komplimentës. Eh, tani në antenë. Mos na zëj diabeti. Ju përgëzoj për mënyrën që shoh vesh në emisionin, edhe që pak të për mënyrën se si keni vendosur që me e shfaq. Aha, problemi. Autobusi. Autobusi. Të gjë nuk e kum pas në emisionin këtu në Amerikë, nuk e... Ska vërtetë? A, bëva ki, bëva ki e regullojnë, gjithi. Më thuaj, blej. Si po kalën jo. Mirë. Ti me qa merësh në Amerikë? One me gastronomi. Me gastronomi. Në një restoran. Asa, mirë, i knaqur, mirë puna. I knaqën, për gjithësi i knaqën. Fantastike. Artit për temën, kene një opinion, në i mendim në gjo? One për temën, kam opinion të... Aha. Soj për ketë pytjes, dhe me thonë, one dëshire që një jam me lëmë pasarës edhe krijimin e edukatën nuk ja japë shkollan në, por ja japë familja. Një familje, po po. Pra. Shkollimi do me thunë, shkollimi ta japë dituri. Pra, do me thunë, më mi... Kësujat janë gjërat kryesore. E kuptova. Se fëmija jenë do të ishte me gjitha djeta në shkollë, po mështë të ishte djetën ma të rëndësishme që është dashëria për partnerin. Aaa, pra. Për mua i fëmi kishë me kënë si një avian, Boeing, pagasetika. Pra, do me thënë, një më mirë një gjimnazist, nën mesatare, pa shumë këshu lejle lujë në komunikim, por që ka gjithë dashurin, të bëtu? Po, okay. Po, sigurisht. Ok, dashur. Kemi, nuk du me kriju një normal që se cili ka qef me posë fëmine vetë. Aha, aha. Këllë që ty shumë. Mirë, po nuk kam dëshirë me kriju një karjeres, po kam dëshirë me kriju një person me shpirt mirë edhe me dashurie. Menej që mas mirë të ta bënë kur të ki një partner tjetës. E morvesh. Ardido, të falenderoj shumë i dashur për telefonatën. Shumë falenderit. Dhe të më kalosh sa më mirë. Natën e mirë dhe gjumin e ëmbël i dashur, faleminderit. Telefonata më mëngjesi. Më mëngjes. Kush jeni nga Prishtina? Në gjeni nga Durrës. Ha ma dhe ma, dhe për të temë more? Po, dhe për të temë more. Kur dhe radhere? Ja, unë mendoj vërtej që mendoj që gjimnazë më mirë në sëllojët mëja dhjeta. Aha. Mirë edukatë, sepse ndoshta për dashë edhe pre, të shkoa që... Dashurja... Atë janë të mirë për gjishëm edhe është më mirë që fokusohet të ty në të për tasmen, pastaj për dashën e vërtej koha. E regulojmë të. Pa kom, që në shkamu ka dhe pret kom. Do në të bëjë si prindri paka shumë? E, ndoshtë. Apo dhe ti në gjimnaz? Ha? Në gjimnaz, faktikisht, me të që është një, është ajo përgjishme dhe dhe të mësërë më shumë, që të majë vërtet një në zanat, qofë në sasme, qofë... Pa, mi më mirë, në kone e lirë, thëmë, pa, dhe kortë.
Koneli pushimin për rove, ta këtë një dashur pajtarë. Ta këtë dashur vetëm për pushimin. Pra, të bëtonë se shpreja në rovë për verë. Apo jo? Paka shumë, paka shumë. Minë e dema. Shumë faleminderit që na morët. Urojë të minat dhe shëndetën mbarësi në jetë. Provojmë. Telefonata i mëngjesi. Mirëmëngjes, Aldo. Kush jeni nga Prishtini? Landi nga Korça. Landi, e mos jeti? Mirë, juve, si e kaloni? Mirë. Ka, është një qik freskëllëk në Korçë, mo? Freskët. Jo dhe aqë babë. E, ma, e për shqyqyrë, lumë si juve. Më thuaj, da shumë. Për temën, aha. Do më pëlqente më mirë e dyta. Më mirë e dyta? Po. Që do më thënë në... Pe dëshironja. Aha. Mbesa ime. Mbesa, po si? Si ishte e lumtur. Dhe letë si ishte pak qapkën veqe. E ku e di unë se qëpartë tjetë. Mua bete gjimnazi, do më thënë. Të kuptoha shumë qartë i të shumë. Hajt. Të urojë të mirë. Shëndet e mbarësi. Shëndet e mbarësi. Rofshe qofsh. 069-2021-00. Në telefonatë në mëngjesi. Një mëngjesi, Aldo, me Riola nga Firi, jam. Ti kalon. Qa bërë ti mirë? Ja, Avazi. Ka Avazi, Avazi. Si sot të saj mirë, ja, Avazi, thot aji. Avazi. Aha. Ju falenderoj shumë për stafin tuaj, ju një qa duke u bërgati, në fakt, për punëve. Qëne ti punon të burimin një ashtore? Jo, unë punoj, jam ekonomiste në një institucion. Në shtetë, amë privatë? Jo, amë privatë. Shumë e vështirë në shtetë, Aldo. Pse? Po, jetojmë në një kohë që miku dhe leku për më punë. Miku dhe, po, për më falë, po, që do shtetë, më zemërëme? Ka rogën më të vogëlë se privati? E di, po, ta dohe dhe privatë, nuk vlerësojmë aji sa duhet. Po, sa duhet vlerësojmë, e diti? Po, ka shumë një pyetje para disa ditësh, kisha në një bank nivellit të dytë, kisha intervistë punë, dhe ishte një pyetje, duhet punosh hard, thoshte, apo duhet punosh smart? Po. Kështë, hard dhe smart janë të lidhura shumë një atitë. Po tani varet nga puna, ka punë që duhet hard, ka punë që duhet smart. Eko, po shumë pak vlerësohen, edhe hard dhe smart. Por, në kote sot me duhet punosh smart, me ndoj unë, kështë, varet që punë, varet që punë. Po, pra, varet. Varet. Gjithës ti, gjdo punë kalodhje në vërë. Po, normal. Nuk e vëndi sotim. Dhe i që bënë ulatë të tulla, lodhët. Në fund të ditës, atë zënë atë ke? Po, pikërisht, përte e kam përshkollën. Po, jam penduar shumë, Aldo. Jam penduar që kam vazhduar ekonomikon. Ndoja të kisha vazhduar në një psikologi. Që mos punoj fare? Jo, jo. Kisha klinikën time private. Ka punë? Po, pra, sepse... Po, ti s'pëmbandot një punë në rogë, imaginot të kesh 100 halve. Imaginot dërte letrat e banjës, kujdesesh, se ti të kujdesesh. E di. Shku që, mos u qaj. Jo. Eshtë luft për mbi e testë për në Tiranë. Për në Tiranë. Tani, po përse New York jo? Po është 10, po për bëj 10 vjetë, po. Në call center kam punuar për para, për ndere. Ose mëna, ti posilë që kanë silë me zorë? Jo, rëtisht, unë kam arru me të qyrën time se nuk e kisha ekonomi në fjerë. Nejse, atëre, përsaj për këtë tjerë. Lëre, se u morë me loqë e kotë. Pa, në baroj kohë, shruqirozë dhe më të falenderoj shumë. Telefonat anë në mëngjesi. Në mëngjesi, Aldo. Ku shini nga Prishtinë? Rovi nga Italia, flasë. Ha, mirë, Rovo. Për temën. A. Mendimi e më është më mirë me nota vjeta dhe me edukatë dhe pa të dashur. Po, po pëse këshu? Për fëmijën tim, sepse i kam që të dy në shpi, Aldo. I kam që të dy. Tune, nuk studioj. A ishë në gjimnazë, gjithmonë në të dashura. Dhe njërin ka pëtjetri, nuk kisë volja në studio. Kur të tjetra me edukatë studioj, të dashurin e gjeti më në universitet, dhe jam më e knaqur. E qartë. Jam më e knaqur. Cili për e tyre ka kaluar gjimnazin? Kone në gjinazë dhe më të lumëtur? Kjo që ka studuar dhe më edukat më shumë, pa. Jo, jo, më të lumëtur, thash. Jo, me edukat, po të plasë për edukat. Po, vajza, që rrishë me nuk ka më shumëra. E, marames. Po, djali që ka shkruar dhe shumë? Djali jo, djali dhe një, kap një nuk është... Po, mi mësë, që kur kapi me zorë. U dashuruaj që vogël, jo, u dashuruaj që vogël edhe...
E çfarë pastaj? Nuk donte të studionte fare, nuk është. Pra ka shijuar dashurinë. Po ta dashuri, jo, Aldo, dashuri fëmijës. Po aq më? Nuk është i pjekur, nuk është shumë i vatur në jetën. Aha. Po se gota është më e mbar. Ai ka shijuar moshën më së mëse, po themi për jetën. Po jo, dhe moshën e ka shiju dhe gota, po i soja ka shiju. Nuk është puna se ti do shijosh vetëm me të dashurin. Mund ta shijosh edhe me shoqërinë. Edhe me hallën, tezën, ndajën, po. E kuptova. Jo, halla tezën. Po tani jam më mbar. Jo, nuk është ne. Jo. E qartë, e qartë. Mimi zemra të ndërë shumë. A, dhe gjanë, gjithë mirë, gjithë mirë, shëndet. Mirë. Telefonata, mi më gjësi. Mi më gjësë. E ku shqini, nga Prishtinë? Aleksi nga vlo. Aleksi të kanë vlo, Mirja? Mirë vlo, Ardo, sa bon, Mirja? Me shëndet, si ke qënë? Për temën, mirë, si pleqëria sapi mirë, bere qavës. Bere qavës, të e më thuaj, i dashurë. Valla e kalamajt i kemi të mira, po se do të bjene e nuse, si së më karën mua për shëmulli pa fatë, dhe mune dhe janë të vështira gjyra. I pa fatë, no shta do në një natyra të ndryshme, nuk është i pa fatë, apo jo? Po jo, i pa fatë me plot gojnë ato. Ka ndonë një gjënë, një shërë? Jo, jo, po, sunat i kam shumë mirë, punojnë, bëjnë. Nëse të sunave janë shumë të ftota, nuk janë për shumë tipi jo një qeshur, po ja frushën e në fetë tash. Po pse du t'jetë tipi juaj? Po mira, Aldo, si thuti, për shumë pleqeria, rri vetëm, Aldo, pa një telefonat, pa një ashur, po s'ka nevoj robi, po kusht të marrin telefonat. Po kusht të marrin qunat e tu, që do nusem, la? Qunat marrin 24 orë non stop, po nuse të marrin njerë, Aldo. Po që të më dhe është, nuse për vete kanë të... Apo jo? Mirë, va, mirë, po, na qesh i buza e me pleqve të mund, pa mirë, të agort me tyja e mund. Shiko, shiko, ajo është natyrë tjetër, familje tjetër, njeri tjetër, brez tjetër, mos arro dhe këtë. Qa ti bësh? O, dhe agort me tyja e mund, po. Thuaj ti kesh mirë, me shëndete, me jetë, po të tjera të u. Po, dhe agort jam, po, do këtërën që koka dhe nga pleqeria, do. Po, mime se, shiko, dhej. Ndoshta janë dhe pak më ngarkuara nga që keni qenë brezi juaj, po kupton, në kuptimin e streseve, halleve, problemeve, e mbi jetesës, e anë kupton se brezi juaj mirë keq, një rogë ka patur, la, apo jo? Një rogë ka patur, po unë jam 60 vjeç tani, a vjeçtatori bë 60, jam punë akoma, punoj, po, nuk e mbash, nuk mbash nga kalamajt, po kupton ti, kam 21 vjeç shofer, vla, jo. Mi, mi, po brez tjetër, i dashur, je brez tjetër. Mirë dha, mirë. Jeni rritë me punë. Aldo, rovës të lungë, mëndja që ke për këto temat e bugra, edhe po ka mundësi në i temë më të bugrë për familjen, se këj breshe ka shumë dhe bësh me këtë loj edukate. Ndoshta, ndoshta. Shiko, nuk është halve të për ty kjore, një gjithë botën për atë punë, po. Kjo mua betë gjata. Po, dhe akord me tyja jam. Mira, Flori, të ke shëndetin. Rosh për mundin që ke. Shëndet e mbarësit. Ja ka do shmirë, gjithë mirë. Gjithë të mirë. Respekte. Gjithë të mirë, la, gjithë të mirë. Okej, telefonat avim gjësi. Jam gjithë të ardo. Ku shini nga Pristin? Pami nga Cëriku, jam. Alo. Vape, modën Cëriku, më thanë, e? Modë e pyrë, ardo. A, më të në? E kam ventilatori një plamëtar nga kohë. Kujdes, e disi hapë stopë të E fika i dite 5 minuta nuk po mirë sa për ju. E qartë, e qartë, nese, në gjitha rastet si latërinë për frunosh, shu që ki mëndin? Ashtë 24 o alë. Aha. E, të shkiri për tema. Pa. Unë mendoj, më mirë tjetë aty të mesatarja, edhe ta jetoj jetën për gjitha të njërët e punke, aha. Se sa me vjeta dhe me ato syzet e mi hopit, e më stikoj rrëdhe për qarkët e sa... Unë në marsh të keqin e syzeve tine, mi qarkë pjalla. E një që ato syzet e trasha, e ke për syzet. E për sigur e ke dorë ti. Jo, jo, ata që le dojnë, do në këtë për të pozdova që... Kanë syze. E kanë kopën të kibra. E qartë. Ata i s'kanë syze janë rafsh, janë rehat, apo ja? Po, pra. Mirë, laj. Ajde, pra, të rojë dhe unë gjithë të mirat, shëndet e mbarësit, ndërko duke parë dhe orën kemi kaluar, kështu që i vjetë kemi shumë pak momente e publicitet për të rikëthyër për sëritu në studio Nuk Vënojmi. Oke, mirë shumë, vjerë me telefonatat, mirë më gjësi. O, mirë më gjësi, zëtë një olëpë. Kur qini nga Prishtinë?
Lushi nga Shkodra. Po Lushi nga Shkodra. Pa na peshojmë punën. Edhe njëherë? Peshojmë punën se si jena. Peshojmë punën se si jena, këtë po thua? Po? Vetën këna fitu, pesën e këna fitu në të kopo, e në kanë prekhu politikisht të stakalon me mësu. Okej. Okay. Për temën për sot, pra? Këtë po thua? Për sotën, unë thëmë, banë e zëtë më mirë sikur, sikur dërë zëti me bo. Në regullë. Rozhla, falenderit shumë të telefonatën. Rofsh e qofsh. Unë them për temën, na thon fjalë durta. Ecim. Me telefonatën në mëngjesi. E mbyllja? Po mirë, kujtoj që së është transmitim. Në regull, jemi me duratën në qytetin e Durrësi, takoj dhe shoj që në durata. Si jeni mirë, fala a bëj. A mi zë ku qa bëjtë nga Durrësi? Ja, Durrësi që shë në vapë marë qëtë, apo gjithë si, në për njësë informacionin e parë, njësemi? Ku kemi të bëjmë, Ku ka të bëj? Ka të bëj informacioni, a i ka të bëj, ju kemi ne. Me një sherë që unë ashtë aldot, me sa mora veshun, shkak makinash, jo parakalimi, dhe më të parakalove, kur ka ndodhme? E kisha unë, e këshu më ratë, mbrëm. Mbrëm, me sherë me pastoja? Po, në zonën e plitë, me grushta janë zënë këtë aldo, janë qatë, sa kanë shpëtu, ja kanë për brapi, o që sherë që unë. Po kishte nga 3 vjetë e poshtë. Po më thënë që i bje 3 vjetë, 20 të mosha kështu se shqipa me vëmëndja. E kuptoj. Pasaj? Pasaj një rast tjetër Aldo ka të bëj me një familje në fakt, shërë bëhet vajza, ndërko, vajza të regon të ratin e babaj, pasaj. Dhe kishen se kjo, u vonua për të ardhën në shpi, dilte me shoqet e këshu me ratë, të pasaj e reku debatë në shtëpi, dhe si për fundin, vajza të regon të ratin që ka kapur babajn e saj, ja të regon nënës dhe atësi pasaj mori punë të gjithdoj gjë, sepse ajo është e të shmë, do gjelozë dhe më të e jëma. Po, kalën fëmi të gjelë dhe ka ikë. është e të shmëndur apo gjelozë, se janë dy të ndryshme? E të shmëndur gjelozi, e të shmëndur nga të kodës. E kuptova. Me gjelozi. Dhe ka ikë, rrallë dhe kalën fëmi të aty, ka ikë, nuk e dim të ku është për momentin, po shë... Do gjejmë. Të shumë si do shkoj kjo situatë, të përte ajo, për të disajtëm herë, për të disajtëm, jo disajtëm, për të disajtëm. Po, e ka bërë këtë gjë, ka ikur e ka shkjer prapë në familje, por që të shojnë këtë ratë. Kushe t'i qahalë i ka shkjerta? Po të ratë tëmë, ma, e marvesh, e marvesh. Tjetër? Pas të një ratë tjetër, a ka të bëjme një vjedhje, ku janë vjedhë disa bicikleta dhe në oborët e shtëpisë. Por me sa duke të do të kape, se që është parë nga dikush që ka dhe në të dënat, dhe të shohën e malë në basë të sot të jetë e zidhe të gjë, se përse përveç kësaj, me dhe gjërat e tjera, do më thëmë që po them këto, me sa mora veshën si që e në të që korin barin, motor korëse, e këshu gjëra, do më thëmë të sendet që i shetë shumë kolaj. Aha, okej. Tjetër ke? Pas taj një rast tjetër për taj aldo, ka të bëj në një zonë, ku është në mosh, në fakt është 88 vjeqe. Jo, ku është në mosh, e cila është në mosh? E cila është në mosh, se nuk të vijë. Tani, e para me zi të gjosh, e dyta e formulon fjallin shu mohalebisht. është në mosh, dhe nuk të vijë do të shkreta, dhe torturohet nga djali dhe mesja e faj. Po e rahin të shkretën. Po pse? Po, si pas tyre e bëte bezishme, në thret kohë, e këpëtan, gjatë të kërdo shërbim të ishë nga doa të afer, e kështu me radhë. Qarë kapë. Dhe ndërko alë dhe që të dy e rahim. Qëmë shme. E kanë bërë të shketën nga të tje. E këmë shme. Pupu, më mi mos në kështë e thënë këtë. Tjetër? E po, mora vesh, dhe pas taj një rast tjetër, pas një rast tjesht, vajza, unë e kam të pare 2-3 ditës me grebos, vajza këtejet në shtëpisë të kijati, sepse ka parë që aty të djali nuk ka shkuar dhe në të, nuk shkon të gjithë gjashtë të si ishte mësuar kjo në familje në saj, dhe është kryen në shtëpinë në saj, ka ikur nga aji qoni që përqente, dhe është kryen në shtëpinë në saj, sepse prindrit e kishin bëlla me të temin e nga në tona, dhe më të kishin vën vizën që okej, nuk do të vish, më sajtë. Ishte nuk e pranonin lidhjen. Asë pranonin lidhjen. Mishin e të punë që, ha? Ok. Sërse e kam të nuk pranonin lidhjen dhe që shumë lajgja shkyrë të këprindri të sa. Mirë, mi zemra, sukseset, mënteshme në jetë dhe mos e lëshoj vetën. A, dhe gjanë gjithë mirat.
Aman pak freskluk, pak freskluk. Vjen me telefonatën, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aldo. Ku jeni nga Prishtinë? Gjemari në Tiranë. A më gjeme? Si jemi Aldo, mire? Mirë, më kori, si vet? I ke nga ke futë siklet në Aldo. Në shkuptim? Pa fërëndës në esëm se, që nuk ka nëj, në dy është që ota ja, frikë me dy presa. Edhe që dhe shurije duhet, për dhe profesionet se shkolla duhet. Pra ne po dhena? Pa pra, pa për mu, më thashën, për mu është shkolla dhe duhata në ratë parë. Masa ne i dështë një? Ashtë dëshi, dhe dashurje në moshë vogër nuk bënë mirë, në duke. Edhe i vogër jo aqë pek, ose... Po s'haro... 14 vjetë ka qenë dhe ndër dikur, harove? Po s'fol bojë, dhe e djezë, s'fol bojë, dhe e lëllë. Pra ne bëthe, na, mirë dhe. Po sot, bravo, bravo, pari më dhe e dalë në mërë. Rofë që qofë, shtele pra të një gjësi. E më dhe, a, pa, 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 pa. Mirë, e, prisni pak më bursat maroj tjetëri, të më tam, që shi rave. 069-2021-003. Nëzitoni sa më shpejt, sepse edhe njerë i kujtoj, sidomos masorës 8 qojnë gjithë në gjumi, edhe pasaj bëhet dyndje madhe, e madhe, e madhe, e madhe. 069-2021-003, telefonata e mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Ardiani nga Tirana. Adi, që bërë? Mirë, si kaluat ju. Mirë, mirë, aqjet, që veshkruj, ti? Mirë, më jam e këtë vapën pakë. Aman, mama, s'po marom, më burë. Ja, për atë temën e shumë. Aha. Por normal e që e paras, dhe të kithën nuk vuan për... Jo vënd, po shoqiria në përgjithësi nuk vuan nga dashuri që kërë. Vuan nga njerëzit pa edukat, nga njerëzit pa shkolluat. Aha. Kështë që do ishte fatë që shoqiria të kishe modelin e parë. E kuptoj. Jo, me mendoj që do shta dashuria të bënë pak bënë qytetruar, apo? Po, që ti është i edukuar dhe e shkolluar nuk do thot që si e dashuria, nuk e dashuruar. E kuptoj, e kuptoj. Ndo shta, më të i përsi sa shkolla, kjo ndjenjë duhet të mbizotrojë, po ja? Po, nuk, po s'ka problem fare se ja, ka emisionen ato, përputhen e këto që i realizojnë, po nuk është nëjë. Problemi ishë, shkollën e edukatën nuk i zunë sëmë do, të të tjera gjitha. I regulojmë, të e. E, kuptova. Mirë, bla, okej. Okay. Të falenderoj shumë i dashur telefonatën. Jetë të mirë, shëndet. Okej, okay, në regull, atëre, ja të kemi gati me princin ton të përkohshëm të muzeqes Armani. Ja të kësa mbulon me mantel supët e vetat të brishta. Armani, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë mëngjes, nga muzeqeja Aldo. Hama, si u këti muzeqeja sot, më mirë duket, a? Mirë, më se që është këdhiri mirë shumë fort dhe duket ndryshe nga ditët e tjera. Shumë banorë kanë dalë në qendër të miseqes. Pse? Ka një protest? Ka filluar si ka jo, nuk ka protest, por ka filluar shitja e produkteve miseqare. Çfarë janë këto produkte miseqare? Po, për shembull domate fushës, ka filluar salciri dhe domethënë mister nga ata që duan mister për shembull për ta pjekur, apo nga ata që duan për shumë që shikojnë një film në shtëpi për misin kokosh, dhe banorët diskutojnë me njëri tjetrin për të pasur çmime të përafërta, po edhe të favorshme për brezit në mënyrë që të jenë, domethënë, të kënaqur edhe ata që e kanë prodhuar, por edhe ata që e blejnë. Dgjoj, po këto brezit nga janë, nga vinë? Vjerës të dhvin nga vendet e ndryshme në fakt me të të drejtën, ka dhe nga vetë me Sekea, kur ka dhe nga Veriu, nga Jungu, ka, dhe më thënë, nga pëthuet. Dhe më thënë vindhe nga Norvegia, Suedia, Finlanda, këto? Ja. Nga këto pastaj... Me që më thënë nga Veriu, përndaj? Ta. Këtë i marim tika dhe grumbullimet edhe i të i transportuem pastaj për vedet e huaj, ashtë i Greqi, Itali, Spani, Austri, etë jam e a. Marit nga destinacionet që ata ka kontrata. E Kukova, sa është kide shëqinit, mo? Për momentin, kidja është me 20 lek. A, mirë që ojtë, da? Pa, me 200 lek. Ka në qikë shie, ka në qikë erë, po këshu? Si me bletë e gjambo? Ka, sepse është shërqi kushe, pra është shërqi i bërë si në kohët e vjetra, nuk është nga këta salqinë që hajde të ngopim me ujë, hajde të ngopim me ujë të kjetë peshë për shmim, jo, është nga këta salqinë që
Ai sot trio për shembull nuk e ka ulur çmimin që ta bëjmë 150 lek për shembull ose 100 lek, po e kalojmë me 200 lek për kostot që ka bër, po ama ka bër një tërësisht të sakt. Duhet me dalmi lave, kuptova. Data 19 korrik sot, çfarë fjalimi ke sot ti? Fjalimi im për ditën e sot me është i tillë. Njerëz dashur dhe njerëz të respektuar. Bravo. Njihni njerëzit, pastaj etiketojni ata. Na ka thënë? Jo duke dëgjuar. Na ka thënë? E kam thënë? Po ka thënë. Ndroje. Të ndrojnë dhe, okej, një tjetër. Aha. Në fakt, unë po nisem nga ngjarjet e fundit, prandaj e thash ti gjë. E ka thënë pra një? Okej, i themi. Okej, i themi një tjetër njerëzve. Hajde. Njerëz të dashur dhe më jetoni për veten tuaj. Edhe këtë nuk e di. E ke thënë. Edhe këtë, e kam thënë këtë? E ke thënë. Dua që t'i jap thënë të përgjithshme sociale se nga që mundon. I kemi rrugën këtu, i kanë çuar shënim, prandaj po them që. Okej. Një gjë tjetër që mund t'i them njerëzve unë, është kjo. Mos e bëni tjetrin të mirë vetëm kur keni nevojë që të kërkoni ndonjë lek borë. Edhe këtë, edhe. Por në qoftë se jeni mirë mbah. O plagoj e thon. Mbajni gjithkohë strati. Kam këtu më. Kaç ke ti? I ke thënë më burr. Jo, më kemo, kemo borxhi se besoj ta kuptoj. I ke thënë që mbaj më shumë mirë, ke thënë. Çka ke ngojmë? Po këtë besoj se kam thënë. Ti mund të japësh pa, ti mund të japësh pa dashuri, por s'mund të duash pa dhënë. Po pra që të pyta më të kushë ka thënë këtë, në shenëtorja, në Tereza, e u, e mbaj më në thërë. Qa ke ngojë më burë? Nuk e di e buza, duke të pak e satë. Po ta thua e dikuj të njomi. Si që është, që i tani më këtë. Dijo, qa kujtoni e qa festoni ditë dhe sot, ne? Kujtoj ditë dhe sot, me, dhe më thënë, kujtojmë se Frederik Reshka ka ditëlindjen. Frederik Reshpja burr. Frederik Reshpja. Po pra, Frederik Reshpja. Ja se një fare. Në fëtë të drejten e kam dëgjuar që përmendet, më duke së kur është përmendur dhe në një film, përveç të shkrimtar, por dhe e kam dëgjuar që ka bërë poezi, ka qenë kritik të letërsisë shqiptare, po nuk e di ku kam dëgjuar fiks si emër. Në stëdë dokumentarës të në një film. Po kur nuk e di pse përmend më burr. E përmend sepse është autor shqiptar. Jo dhe normalisht kur unë përmend domethënë një shkrimtar shqiptar patjetër që ka nga ata që kujtohen me veten e tyre se ku e kanë dëgjuar, çka kanë bërë, kur kanë lexuar diçka. Kur kam bërë diçka që... Atere, në qënë sepe, në thua një poezi më burë që të dinë në si më srimë këshu? Në sënë të drejtë, unë nuk është i kam lezuar poezi, nuk kam lezuar gjë nga Frederiku. Pa mirë, pa mirë, pa mirë. Një këngë atere në thua. Një këngë. A, fillo, dëgjojnë shumë. Këngë. Jo, po përshëshëm këtu kështë këngë ti, sepse... normalisht mund ta ketë shkuar ai dhe mund ta ketë kënduar për shembull një këngëtar i madh apo një këngëtare e madhe. Po, e vërtet, ha. Siç ka qenë në fillim për shembull që nuk është se merr vesh më kollaj tekst shkruesi apo producenti i këngës, instrumentist. Mos e ndron mua vetë tani, se e ke zakon këtë. Jo, po. E mbush me fjalë. Po jo, nuk më ndroi, si Po mi më që ishte letrar dhe estetiste këto që i theti, ti e lexove këto. Si s'more mundimi të lexoj një poezi më mundimin? Apo të ke allergjikën poezia? Kërishë nuk kam allergji, asë në poezi, asë në kënga. Por këngët e asaj kohë, për shambull. Normalisht që, për shambull, po marrë një shmi shambull e si këngët, mund të këtë kënduar, shambull vërë të zinja. E, jam duke folur. E kujt kohë, more, e kujt kohë. Po që Vaçezele në atë komo? Qa po thua, Vaçezele? Për shembul, të më thënë,
Një këngë të Frederikut, për shembull, që mund ta ketë shkruar Frederiku, mund të jetë kënduar për shembull në vitet 70, le të them. Vitet 80. O plako. Thuaj që se kam haberin, më burr pse kaq probleme ke? As se kam haberin, thuaj. Hoj, po këta po them, pra nuk e di kush këngëtar ka kënduar nga. Edhe një herë, thuaj se kam haberin, vëlla. Po këta pra po them që. Po ma thua kështu larg e larg kush këngëtar? Ja ky ka kënduar. Ja ky ka kënduar. Se Djela ishte ti. Ja. Mirë. Mrekulli fare. Okej. Ora është 8:03 minuta tash miq. I vjet kemi shumë pak momente publicitet, por të rikthyer përsëritur në studio nuk vonohemi. Okej. Mirë. Vjen telefonata e mëngjesit. Alo, mëngjes. Kush jeni nga Prishtina? Mundi nga Tirana. Po mundoma. Unë për vetër ti me jam me këtë dytin. Që do të thot? Në zotë si keqe dhe me dashur. Pse kështu ti? I ka në... Musa, le në zotë i pra gjatë, pa i përmi. Aha, e kuptoj. Me qëzë s'ka me në këtë i dashur. E kuptoj. Dhe bëllën, më mirë shu se sa me djeta, që do? E, që mos të le në pra gjatë, kërse, ka më mirë se me qëmë të djeta në tonë si shkëllqyushëm. Përse këtë të njimi ka pasë dyja, ka pasë dhe me djeta edhe dashur. E kisha e shikaja. Po? Je e sigur që të shunë jatë? Po pa, sigur që ja jam. E ke pasë që këtë i ka në gjava, vla? Kur bënë gjera të njëra, më ka gjatë mua. Kur bënë gjera shqia, thome ka në gjatë su ka dajë. Normal, ka dajë, djetë e pabë. Mi e me mundë, të rëndërë shumë të dhe për natëm. Një ditë mare ka lëfshë. A, edhe shëndetë mbarësi. Minjë të me kesha, ne këtu jemi 069-2021-003. Shumë atëre, një tjetër ditë e nxehtë, dashur miq na pret edhe sot. Merrni masa ju thjesht për shëndetin tuaj, po dhe në anën tuaj psikologjike. Pse e them këtë? E them sepse në studion e kemi të ftuar një psikiatre, është doktoresha Elena Thoma. Doktoresha, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shëndetja. Mirëmëngjes. Edhe kemi bërë shpeshherë thirrje në sidomos në këto ditë të nxehta, që na duken anormale të muajit korrikt, kujdes kondicionerin, kujdes me ftohtë, kujdes të, por pa pandaluar as pak të gjendja le të themi, e thonë fjalët e thjeshta, gjendja psikologjike. Do të thonë që në Shqip janë shumë njerëz që trupi dhe mendja reagojnë normalisht ndaj vapës, ndaj nga kohës, dhe njerëz që quhen si të budallëpsur. Që çka ky ka ikë nga trut, për shkak filani. Në fakt brezin më shumë është kujdesur për dhëmbët sesa për gjendjen psikologjike. Është vërtet. Tani me shtimin e vapës, do të thonë marrim shkas nga vapa. Cilat janë rrisjet e shëndetit mendor? Po, është e vërtet. Asnjë nga ne nuk ja pi ujin e ftohtë, ja i lam dhe fytyrën e trupin, po mendjen, ç'të bëjmë me mendjen? Do të thonë këmbgul tu sepse ti di shumë mirë që deri vonë quhet turp. Të shkosh tek psikiatri. Te psikiatri, ka luajt mend këtu Europi. Do të thosh mirë nga trut. Ç'u thuhet për atë që shkon te psikiatri apo psikologu. Por në fakt kohët e fundit ka filluar të bëhet norm, ka filluar të bëhet edukat. A bash avash. Kanë ndryshuar goxha këndoshtrimi. Lumbrezat që vijnë. Tani, i nxehti ditët verës, përveç se ka probleme shëndetësore, ndikon edhe sëmundjet neurologjike. E thonë në shqip trut e kokës. Si ndikon ky nxeht apo nuk ndikon fare? Ndikon shumë, është e vërtet që ndikon shumë. Aha. Në përgjithësi stresi ndikon vapa e madhe, aha, ndikon shumë në të gjitha problemet fizike. Ashtu. Po jo vetëm fizike, probleme kardiake, problemet kronike, shëndetësore, por edhe në probleme të shëndetit mendor. Ka disa mekanizma në fakt, aha, të cilat çojnë në këtë lloj përkeqësimi ose ngacmimi, aha, të një recidivimi ose të një përkeqësimi. Mund të shfaqet si në persona të cilët të një lloj çrregullimi, si në persona të cilët nuk kanë vuajtur asnjëherë nga problemet e shëndetit mendor, por dhe sidomos në ata të cilët vuajnë dhe që janë të diagnostikuar me këto probleme, në ata pa diskutim që ka një lloj rëndimi përkeqësimi. Por mund të ketë një person, por nuk e di se nuk shkon, nuk është i diagnostikuar. Ka shumë. Në fakt ka shumë të tjerë. Dhe përkthehet për shkakun filani është bërë pak nervoz. Çka ka ky mulla? A më lërë se ka nga vapa? Ke parasysh kur thon lërë se ka nga vapa? Do të thon ky mund ta themi që është në rregull?
Shiko, shëndeti mendor ka një gjë që domethënë në një periudhë kohe personi mund të jetë i shëndetshëm mendorisht, dhe ndërkohë shumë shpejt mund të bëjë një luhatje. Prandaj neve nuk i themi sëmundje problemet e shëndetit mendor, por ne i themi çrregullime të shëndetit mendor, sepse në një moment mund të jesh i shëndetshëm dhe pa asnjë lloj simptome, në një moment të caktuar për shkak të ndikimit të shumë faktorëve dhe shumë jam shumë qartë. Problemi është si ta kuptoj unë, ti do të thotë. Shpesh herë jam mirë e bukur në emision, bëhem nervoz e lëndë herën hapur, po mikën truri. Tani, kjo do të thotë që unë si jam, apo jo? Kjo nuk, të pak të në shëmbulli që më dha konkretisht, nuk mund të quhet sëmundje mendore, edhe nuk mund të quhet çrregullim, mund të quhet thjesht një reagim i egzageruar ndaj stresit. Po nga vjen kjo? Një reagim i egzageruar nga stresi. Ndaj të stresin ta jep edhe një nga shkaqet është edhe vapa. Një nga shkaqet mund të jetë edhe vapa, sidomos temperaturat e larta, të cilat në një farë mënyrë shkaktojnë një rritje të stresit, i cili është stres fiziologjik, dhe stresi fiziologjik shoqërohet me rritjen e rrahjeve të shpeshta të zemrës, me uljen e tensionit arterial, me një lloj lodhje, këputje fizike, pafuqi. Po kjo në një farë mënyrë është deri diku fiziologjike. Por nëse kjo, do më thënë, zgjat, si fenomen, nëse zgjat, mund të ndikoj në rritjen e angstit, të nervozizmit, agjitimit, të mërimit të papërshtatshëm. Si ta kuptojmë në momentin kur ne duhet shkojmë tek psikologu ose psikiatri? Do më thënë, një nga gjërat që ne... Po falë, sepse ne jemi mësuar që filani i këshu është nervoz, që më nërë, është nervoz, marë, mbush. Të... I vjem shkurt bush, edhe kaq, edhe jetojmë, bashkëtojmë me ta. Në fakt, ai duhet shkoj? Në fakt, ai nëse e ka në periudhë të zgjatur këtë lloj sjellje të papërshtatshme, ka probleme të tjera me gjumin, probleme me ushqyerjen, probleme me gjendjen emocionale dhe probleme të tilla që janë të theksuara dhe që ndikojnë të funksionimin e përditshëm dhe e pengojnë atë të ketë një mirëqenie emocionale apo të kryej nevoja ditore apo gjithë procedurat çfarë mund të ketë një individ në jetën e tij të përditshme, atëherë këtu kemi një lloj çrregullimi që ka dëmtuar funksionimin dhe në këtë rast duhet ndërhyrja mjekësore psikiatrike. Janë shumë zonja dhe shumë zotrinj që të cilët për shkak të mos pasjes së bashortit apo bashortes së tyre kanë ndruar jetë apo janë divorcuar, çon si kam. Jetojnë vetëm. Në këtë periudhë kam dëgjuar shpesh prej tyre që thonë sikur na mbyt shtëpia, sikur merret fryma. Unë thua mos e hap derën, mos i mbyt, se është vape kështu. Jo, po na merret fryma. Është reale kjo apo duhet, do të thonë çfarë ushtrimi duhet bëjnë këto? Po themur të freskuar, po për ta heqë filloj. Në fakt, është e vërtet. Është e vërtet që për shkak të vapës, në periudhat e stinës së nxehtë të verës, persona në një farë mënyrë vetë izolohen. Janë të detyruar vetë izolohen për të shmangur temperaturat e larta, për të mos dalë në pikën e vapës, ndjehen frikra për shkak të problemeve fizike që mund të kenë dhe kur dalin temperaturat e larta. Në këto momente unë mendoj që domethënë nuk duhet kufizohen 100% këto raste, siç e thatë ti konkretisht. Nuk duhet kufizohen 100% në kuptimin të rinë gjatë gjithë kohës 24 orë brenda në shtëpi për hir të kësaj publike, por mund të dalin në periudha jo të pikut të vapës, në mëngjes herët duke bërë një ecje, domethënë nga liçeni, dhe për sa i përket xhaguzish duhet të rinë vazhdimisht në ambiente me temperaturë të ulët, në kondicioner, duke u freskuar her pas here. Domethënë këtë ujë sidomos është shumë i rëndësishëm të pinë ujë me sasi të madhe, të paktën 2 deri në 3 litra ujë në ditë, shumë e nevojshme. Është qartë, vetëm se me 2-3 litra ujë në ditë i bjetrin në shpice, jashtë ku do të shkojnë në tualet? Pra, nuk e kam fjalën për të dalë sepse piku i vapës me të vërtetë është pas kanë probleme, orës. Është e vërtetë. Piku i vapës është pas orës 10 deri në orën 5 të mbasdites. Kjo orë në një farë mënyrë është e detyruar për mos. Edhe sot në 5:30 ishte uf. Nuk do është nevojshme për shtatje. E di çfarë thon se kot Muhamedit nxjerr Muhamedit. Shikoj, më mirë mos flinë drek se me zit zëndar gjumi. Po, edhe kjo është një arsye. Vërtetë? Ne normalisht kemi nevojë për gjumë. Ajo dreka sigurt të kputit çik. 6 deri në 8 orë gjumë është e nevojshme. Mos pas buke. Është e vërtetë. Të kputesh, ai dimër i vogël që jeton. Jep një lloj këputje pas ngrënies, sepse në një mënyrë trupi është në shumë aktivitet për të tretur ushqimin dhe sigurisht që jep një lloj lodhjeje. Do të thon sepse ky është një prej problemeve të netëve të verës, gjumi, le të themi i çrregullt. Po.
Sa ndikojnë pikërisht këto shregullimet, gjumit në problemet nervore? Është pikërisht vapa, ajo që të bën që të edhe gjumin ta bësh jo të rregull. Të kesh disa të kesh zime shpesh gjatë natës, të kesh një lloj sikleti, pra edhe ky zim i shpejt shpesh gjatë natës mund të ndikojë në këto shregullimet e gjumit, të cilat edhe këto pastaj çojnë në shregullime emocionale, në ankth, në nervozizëm, qemërim, agresion. Po pra sa ishte europiane, hajtë si justifikonim rinin bon, se hajtë se ka ndeshje. Po tani ç'të bësh? Futërmit është lokal. Prapë, s'ke, është, kemi heqë në të shëtitjen e pas darkës, unë lokalë o s'ka? Është nevojshme, është gje bukurecia, sidomos një orë ecje ose dy orë ecje në ditë është një gjë shumë e mirë për shëndetin. Në fakt të cilat janë grupet e rrezikut, mosak, cilat persona janë më të rrezikuar të ndikojnë më tepër nga vapa? Por unë domethënë nuk do doja që të flisja për pjesën tjetër të sëmundjeve fizike, sepse janë një sër sëmundje fizike të cilat janë shumë të ndikuar, sidomos problemet kardiake, në një farë mënyrë janë shumë të ndikuara nga temperaturat e larta, dhe pa diskutim, bipesha pa diskutim, to janë një, në përgjithësi sëmundjet kronike, domethënë duke qenë se stresi është i fuqishëm për shkak të vapës, se stresi fiziologjik ai ndikon edhe në normalisht edhe në gjendje fizike të personave, por të ndikuar janë sidomos pacientët tan, pacientët që kanë probleme të shëndetit mendor, të shëndetit mendor, të cilët marrin dhe medikamente psikotrope, i themi ne, barna që ndikojnë në sistemin nervor. Ka shumë familje që kanë kështu, ha? Pa disë. Çfarë duhet bëjnë? Duhet i çojnë me vonë freskët atë çfarë? Domethënë, jo përveç faktit që duhet jenë ambiente të freskëta dhe duhet i shmangen pikut të vapës, edhe ushqyerje së lehtë me ushqime sa më të tretshme, sa më të asimilueshme për organizmin duke shmangur produktet shtazore dhe gjithë ato, domethënë produkte ushqimore që e vënë trupin në vështirësi për të tretur ushqimin, pa diskutim, por është e nevojshme që edhe të rishikohet në një farë mënyrë terapia që marrin këta pacientë, sepse në barna psikotrope një pjesë e tyre kanë efekte hipotensive. Nga ana hipotensive do të thotë që të ulin tensionin. E kanë si efekt anësor të vetin. Ndërkohë, vetë vapa shkakton një lloj vazodilatacioni. A prandaj çfarë është kjo vazodilatacion? Zgjerim i enëve të gjakut. Domethënë, prandaj janë kështu ata si të tulatur, si droguar, si të tulatur. Prandaj është e nevojshme që duhet ken ndjes për termat që përdorse unë zinjof këto. Pa diskutim që duhen sqarime për publikun. Kështu që domethënë vetë vazodilatacioni që shkakton zgjerimin e gjakut, që shkakton vetë vapa, nga ana tjetër një lloj hipotensioni ose ulje tensionit japin dhe medikamentet, dhe të dyja bashkë si efekte sinergjiste mund ta rëndojnë edhe më shumë gjendjen. Kështu që është shumë e rëndësishme që të marrin kontakt me mjekun e tyre specialist, psikiatër, mjekun e tyre që i mjekon dhe i kuron, mjekun kurus, me qëllim që të rishikohet skema e mjekimit dhe të rimodelohet terapia. Ta kapim pak më gjerë. Të gjithëve ne na ka ndodhur që këto pikërisht këto kohë të shohim tek ata që na rrethojnë, që na vijnë vërdall, që janë nervozisni. Që në parkim, që në radhët e të supermarketi, të çadra e plazhit, ku diun, se s'po kujtohem tani, nervozizëm e kamarierët, nervozizëm restorant, dhe qarë po të ndodhë, e kemi ne si ratës, apo është koha që reagojmë me kaj shumë nervozizëm? Në s'ka gjë? Unë mendoj që, do me thënë, racat të ndryshme, shtetet të ndryshme, vendet të ndryshme kanë temperamentin e tyre, ne temperamentin, karakterin e trashëgojmë dhe personalitet, tipare të temperamentit, kurse karakteri pastaj vjen dhe formohet, formohet ndër vite dhe përcaktohet dhe është më i qartë, më i dukshëm në periudhën e adoleshencës. Kështu që në një farë mënyrë ne kemi një lloj temperamenti, pa diskutim të mënyrës së reagimit. Por kam përshtypjen që me kalimin e viteve, shtimi i kulturës, i edukimit, të kuptuarit që domethënë nuk fiton asnjë gjë duke reaguar me nervozizëm, përkundrazi, ajo fillon edhe çedon dhe futet në një cikël vicioz konflikti mos marrveshja, do vim dhe ne gradualisht duke u edukuar dhe duke e kuptuar që nuk fiton asnjë gjë me reagime emocionale të fuqishme, sepse është një term që përdorim neve në psikiatri ose në shëndetin mendor ose në psikologji, i quhet inteligjenca emocionale, dhe sa më e lartë të jetë kjo inteligjencë emocionale, aq më të aftë jemi për të menaxhuar në mënyrë të përshtatshme emocionet. A mund të jetë një person doktor i vetes? Pa diskutim. Që do të thotë, domethënë, si jam Terezi. Po nuk e di çka kam, tas për thej, po sikur si jam Terezi. Marr një libër, heq mendjen. Hap një dokumentar, heq mendjen. Largohem nga lokali me urgjencë më të madhe se jam i bindur që shumica e stresit ta jep ajo muzika te lokali. Dhe ti se kupton çfarë ke?
Po, ajo zhurma është tamam si ajo, si filmin rreth kujtesës. Tung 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 gjithkohon në kokë. E kanë kokë. Pra, mund ta mjekoj një njeri vetëm. Pra çfarë duhet bëjnë njerëzit të kujdesen për veten e vet? Për mua që njerëzit të kujdesen për veten e tyre duhet të kenë sa më shumë informacion për shëndetin në përgjithësi. Aha. Domethënë marrja e informacionit, edukimi rreth mua më bën përshtypje, ndjek dhe konsultoj dhe pacientë shqiptar, po dhe pacientë huaj që ndodhin rastësisht në Shqipëri për shembull, ose edhe jashtë. Edhe të huaj, edhe të huaj që ndodhen në Shqipëri, po themi. Dhe në një moment ka nevojë që të bëjnë një vlerësim psikiatrik ose nëse janë nën mjekime barna nga mjekët e tyre në zonat ku ata jetojnë, bëjnë konsult. Informacioni që kanë ata për sëmundjen e tyre, njohuritë që kanë ata sëmundjet e tyre është me të vërtetë, domethënë spektakolar. Kaq, domethënë informacion kanë për tin çdo gjë dhe njohin, flasin me terma mjekësor si të ishin me të vërtetë psikiatër. Nga ana tjetër, edhe ky qarkullimi i lajmeve të shpeshta nëpër rrjetet sociale, merr një kokor kështu, pije dy herë në ditë këtë etj, mos ndoshta ndikon në dezinformimin? Pa diskutim. Pa diskutim që kjo. Ke kujt i besosh tani? Pa diskutim që kjo. Unë nuk do të thosha që domethënë informohu për të njohur ilaçet, edhe për të kuptuar se si do mjekohesh e të tjera të tjera. Nuk është ky thelbi i kësaj që doja të thosha. Është e rëndësishme të njohësh diagnozat dhe simptomat, sidomos simptomat. Shkollë më vete. Jo, informimi nuk është për shembull, ne për problemet kardiake dim shumë mirë. Në përgjithësi, po dimë njerëz... se shikoj, kshu më rrit, domethënë kanë arrit asa gjyshet nga lloji i kollës të dallonin që ke marrë stohur, ke një grip apo ke fjet pa padanie. Jo, e pranojnë. Kam përshtypjen që e pranojnë më shumë njerëzit një problem fizik. E pranojnë dhe kërkojnë dhe eksplorojnë dhe kuptojnë problemi fizik vërtet. Është e vërtet. Ndërsa ky mendori e para se pranon sepse ta thash, është turp i madh, shkosh te psikologu psikiatri. Të quhet budolla. Jo, kështu është apo nuk është kështu? Dakord, jam dakord. Domethënë, ndërkohë që ne duhet ta luftojmë këtë. Ndërkohë që termi budolla është slav, edhe është tjetër, ka tjetër kuptim. Kuptoj drejt. A mos ka ardhur koha ndoshta që shteti, siç ka mjekun e familjes, të ketë dhe psikologun me detyrim të familjes? Sepse është një fushë që askush nuk e njeh këtu. Unë mendoj që në numri i psikiatrëve është shtuar, numri i psikologëve është shtuar jashtëzakonisht, shumë. Edhe nëpër ambulancat, domethënë në përgjithësi ato i drejtojnë pacientët, të cilët kanë shqetësime të karakterit mendor, i drejtojnë nëpër qendrat komunitare të shëndetit mendor. Në Tiranë ka rreth 3 qendra të tilla të mëdha, të cilat kanë një ekip multidisiplinar, dhe që ky ekip është i përfshir, ka të përfshir brenda, domethënë mjekun, psikologun, psikiatrin. Don siç kemi ne, secili nga ne, po ta parësh telefonin, ka një numër doktori. E ka. O kardiolog, o reumatolog, o dentist, o çon tika. Mund ta ketë nëse ka dëshirën, mendoj unë. Nëse ka dëshirën, mund ta ketë. I ka rënë halli. Nuk është. A mos ka ardhur koha që secili nga ne të mbajë një numër psikiatri? Pra, si shoqi të vjetrit, një mjek, një avokat do ta mbash se si dihet jetës. Jo vërtet, nga streset që janë shtuar, nga lloji mënyra se si ne po jetojmë, nga ushqimet që ham, nga kjo ngrohtje globale që s'po merret vesh. Mos ka ardhur momenti që të bëhet jo vëllai, ta kesh një numër psikolog apo psikiatri. Sepse ne kujdesemi që të vegjël, me për shëndetin dentar dhe harrojmë trupin e kokës. Është e vërtet, po megjithatë un jam optimiste. Ka një lloj ndryshimi në mënyrën e të menduarit të kësaj pjese. E dakord, Ka një lloj ndryshimi. Kam përshtypjen që është pak. Ndërkohë, sa të shtruar janë në spitalin nr. 5? Të da vjemi, që jemi afrë. Do me thënë, neve kemi rreth 100 shtretër, nuk e di me saktësi, sepse kjo është pjesë administrative dhe unë nuk përfshijem shumë në të pjesë. Po, në përgjithësi, do me thënë, luhaten diku në 100 pacient, mund të ketë më shumë, më pak, në varësi të nevojave, por që zakonisht ka rreth 100 pacient të shtruar. Një person që shtrohet atje, shërohet? Varet nga diagnoza. Ka shumë rëndësi diagnoza. Në përgjithësi nga spitali, dhe këtë duat ta sqaroj, sepse na ndodhin shpesh familjarë të cilët tonë që po nuk është i shëruar si ta marrë nga spitali. Spitali ka funksion të menaxhoj krizën dhe të mjekoj simptomat akute, ato të cilat e dëmtojnë shumë funksionin e pacientit në familje, po qoftë edhe në anën personale. Pra, menaxhoj vetëm kriza. Dhe ditët e qëndrimit kanë një lloj kohe të kufizuar. Dhe aq sa është e nevojshme ditët e qëndrimit në spital. Është qartë. Do të thoshë atë për diçka.
për përdorimin e këtyre antidepresive. Në një natë pa gjumë, dikush nga fisit thotë, shikoj merr një kokë kështu. Atë okay, e merr dhe flet normal. Tani, duhet të pyet mjeku për këto për dozën, për llojin që ka dalë tani ka nxjerr një francez i ka shumë mirë. Se shton ta kshu këtë unë, hajde gjej. Dhe kryesore fare, a krijojmë varësi këto? Po, shumë e vërtet. Një nga problemet që unë shoh në punën time të përditshme është varësia që krijohet nga benzodiazepinat. Çfarë është kjo? Benzodiazepinat janë disa barna të cilat kanë efekte qetësuese, një relaksante, sedatuese, gjumëdhënëse, anti-anksioze, kundër ankthit si ta thua, kanë disa efekte. Dhe quhen benzodiazepina. Në këtë grup benzodiazepina përfshihet valiumi, lorami, klonotrili, libriumi, sanaxi, libriumi, të gjitha këto barna. Për fat të keq, ka persona të cilët i përdorin dhe ndjehen mirë. Okay. Ndjehen mirë momentalisht sepse kanë këto efekte shumë të mira siç unë i përshkrova në këtë moment. Dhe ata ndjehen, domethënë, të shëruar, të qetësuar, të mrekulluar pas marrjes së këtyre ilaçeve. Në momentin që kanë këtë lloj ndjesie, këtu unë mendoj që është gratska. Kjo është gratska që bën këtë ilaç, sepse ti ndihesh mirë me të dhe vazhdon ta marrësh vazhdimisht dhe vazhdimisht. Dhe në momentin që kanë kaluar më shumë se një muaj përdorimi i Xanaxit, i Loramit, i këtyre benzodiazepinave, atëherë krijohet ajo ndjesia, ajo boshlloku që ka trupi për ta patur përsëri këtë lloj ilaçi dhe e kërkon vazhdimisht dhe vazhdimisht duke krijuar simptoma të tilla fizike. Sigurisht, është më keq se cigaria. Prandaj ti thua që nuk duhet të përdorim. Prandaj duhen përdorur me shumë kujdes dhe vetëm nën këshillën dhe monitorimin e kujdesshëm të mjekut. Doktoresha, domethënë ti një fjali thua 700 pyetje kam unë. Kështu që po ta nisim kështu, ja llaga dreka mbaroj. Unë të falenderoj vërtet. Faleminderit shumë. Me zemër shtyj fort angazhimin e psikologëve dhe psikiatrëve në jetën tonë të përditshme. Pra nuk është dentisti primar, kam përshtypjen, por është shëndeti mendor i cili me çfarë kuptojmë, avash për alë rrugës gjithve. Sepse kujdeset më shumë për dhëmbët, për buzët, për fillerat, se sa për shëndetin mendor. Na i bjetë detyre e prinderve, si që edukojmë fëmijet me atë gotën e ujt, me furçën, me kremin, me pastën, po kështu të edukojmë që ekziston dhe një mjek i trurit tënd, i mendjes tënde. Nëse kështu fjali, tani fillojmë të themi të gjithë, po kula është për e bë. Doktoresha, faleminderit. Falenderoj juve. Me krah të lehta, edhe ju vaf të mbar dhe pushime të mbara. Unë të mbar, unë të mbar. Të dashur miq, mbani një numër psikologu në celular dhe bëjeni miq, sepse kur nuk i diet. Vjojmë Matej. Okej, mirë shumë. Kemi ende kohë dashur miq. Ndaj nxitoni për të prenotuar në 069 40 41 003. Provojmë telefonatën. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Lasim nga Durrësi, nga plazhi. Po kush jeni ju? Balla Kadrije. O, përda, si duke është, Mirja? Mirë, po jo, mirë. A, mjë është një qikë bapë në plazhë, apo është fresë tani? Ja, shumë bapë. A, baba, ka fillu që tani, a? Ka fillu që në mëngjesë. A, baba, fillu një gjinë kalla dhe spushojnë gjithë notën. A, gjithë notën e gjithë ditë. A, mon, një barda, qa do bësh të. Kur dronë, po në Tiranë, rashim, broma, jo. Po, lajë, si, kështë ca pika, se pashtë e makina, apo, se mora vesh? Ka shti më keqë, bapë. Hajtë më, do e përbalenë, që do bëjnë tjetër? Më thuaj, bërda. Për në? Më thuaj, për temër. Më pëlqeu shumë tema që keni, që dëgjova aty, për edukacionin e fëmijëve, për në, nuk janë vetëm fëmijët që lindin pa edukat, për jo, mua. Jo, po se kemi këshu temën e ve. Si, e ashtu e pashëm atë. Jo, për... zemra, jo, se kemi temë këshu, ne kemi ndrysha. Nese. Ti, Po, Roshin amore, zemra, falenderoj shumë se du të patë temën. Ndërko, zduhet humbasim nasi më njërë kohë. Jemi me Zogun e Tiranës. Zogu, mirë mëngjes, Aldo, përshëndetje të gjithë, dhe drejt për drejt, mirë ju gjejmë në takimin tonë të radhës të përdiqën. Po si se në gjenë, në shkumë ti mirë se në gjenë? Mirë se ju gjejë, mirë se rrini, mirë se pini, mirë se dëfreni, mirë se hani, mirë se bëni emision, qdo fjallë mirë se të pjanë të regula të edukatës. A, ke edukatë ka, e kuptova.
është një sjellja i dashurisë, shohim gjithmonë arrogant, intolerant. E çfarë dhe një mos harro dhe një gjë që është shumë e rëndësishme në këtë jetë. Nuk jam i dashur. Apo jo. Po pra, unë kam kuptimin e mirë, rregullat e mia. Jo, dash mirë, dash keq s'jam unë. Po pa, i dashur e dashur unë e përdor shpesh. Në fakt ç'është për të Aldo, në këtë ditë nxeta, për pos problemeve me vapën, na janë rishfaqur morrat të dashur miq, ç'është. Morrat. I morra më? Morrat, po pa dietën. Tek fëmijët e vegjël, jo, se më gjithë pas. Të bëj një pyetje, ku hyn morrat? Çfarë janë morrat? Morrat janë parazit, zemër, janë parazit, janë një aksesori pa dëshirushëm për bebat e vegjët. Janë por edhe aksesor, the? Janë një aksesor, janë parazit, janë aksesor, zemër, janë ato fërmijat e vogla që është e përteta, po, që gjdo njeri ju mund t'i këtë zënë në jetë, mund t'i këtë zënë koka mora, kryesisht e bebet e vogla, më të tash, por nuk mbeten pas edhe zonjat të cilat përdori e ekstensën, edhe zonjat po patjetër që po t'i të të qerojnë se anë të pun gash që ti nuk mërvesh rushi, a, shtu te. Kemi patur rushi, te për problemet. Kush është rushi, më vla? Në fakt, rushi ka qënë i shtrejnë në këtë periur, me thënë të vërtetën. Rushi ko kërzi, kemi patur edhe shtrejnë. Zogu, ku ti thua rushi ti, edhe njerë se këptova? Rushi, pra kem fjallin për rushin, do atë dilja të rushi, të rushi doja të dilja, tek rushi dhe tek ananasi, aty doja të dilja. Ka i shumë të mungojnë? Më mungojnë shumë, të shte vërteta, më pëlqen shumë ananasi. Zogu, ndoj që e bisetën me të kërëshëm? Me thënë të vërtetën e ndoqja pazë, zemra, pazë, pazë e ndoqja. Ama e ndoqja. Me fustanin e qatë. Edhe një, ama e ndoqja. Apo jo? Po pra e pazë. Po flisim për shëndetin mendor. Si kujdes është i dhukur për shëndetin mendor? Shëndetin mendor. Se shof që e kelon mazdore. E vërtet, mos folë, mos e të rinja Shqipëra nuk po ledzonë mërë. Folë për vete, folë për vete. Pina e folë, nuk ledzonë libra o t'i djallë. Nuk rrinë me internet, TikTok-u i shkatroj njerëzit dhe mra. Dhe ne nuk jemi mirë nga trut. Nuk po jemi mirë. 20%... Qarë të mungon ty që si e mirë nga trut? Êshtë dhe jetë është shumë më shtrejnë. Êshtë dashuria... Pra ti ke një mungesë të të kësuar leku në gjak? Kam, jo me të leku së në ka mungu kur të rjetën. Pa të shërë ke? Gjithja i në ka pas lavatrice, televizor, frigorifer, që në kone e partiz punë, thërë të shokë. Gjithë të shifë një ka pasion një film atere, Beautiful, një telenovel, dhe ke pavlina, unë blivë si në gjithë, dhe kjo ishte artiste, kishe të një ato televizorat e mdhejnë, thoshte mami. Kur u marë topa, ta gjitha televizor dhe një masë e mëmë shifë. Pra, pyetja që nisëm në shekullin e kaluar ishte, si kujdes është ti për shëndetin mendor, si ushqen ti mendjen? Me vitamina, fat tjetër, konsumoj 2 litra ujë në ditë, një gotë qumësht, një gotë vallë. Edhe një, nuk përflasin për rushin, përflasin për shëndetin mendor. Për shëndetin mendor, po edhe nga rushin nga fruta. Po një minut, qynë vallat të shëndetin mendor? Atere, kujdese me një gjumë të mirë, ajdo, kërësori ashtë gjumë i mirë zemër, të patë në shëndetin mendor. Si e ushqen të trurin? Une u shqejtrurin me sënë të vërtetën duke fjua që nga vitaminat, kalciumin për e përdojnë në këtë periude në ato tabletat që shkrije në uj, për t'i dhënë dhe vetës forës imunitet, sigurisht duke u konsultuar me mjekun apo me farmacisten për kate, dhe së mund të bëjmë e trute mija, sa një farmacisten dhe dhe këtu zokëta, ti nuk mund t'i pish me kokën të afektat. Si e kupton dhe shprejen zoku ka ik nga trute kokës? Po, unë kam ko që kam ik nga trutot, ta shi bëjmë e veshti? Unë kam koze më që kam hik nga trut, unë kam 4-5 dhe si jam një nga trut. Pra, në gjurë, në frëngjisht, në termat shkencor, që e ti nuk mbush? Po, në omar që së mbush, a që e mua vesht nuk mbush? Jo, disha të... Unë kam ko që nuk mbush. Bëjmë shaka jo, falim dhejt, zotit jemi misë, jam dhe për para kishës ortodokse, lutem dhe që të përgjit njërëzit e mirë për shumë, jam mirë, falenderoj zotin se ka dhe më kejtë, kanë shkallu njërëzit e kohë, mëndja zemër është një kokër e vogëllë gruri, në të mbytë depresionit, stresi, angti, se jeta shtrejnë, është qeraja, drita paguita, dhe 20.000 lek drita, 20.000 lek uj, 15 interneti, oferta ime, oferta mami, 20.000 lek drita që ke mirë ti? Po dy veta jemi o qënë që po haqëjmë në 20.000 lek drita në muj, 20 uj, 15 internet, 7.000 lek telefoni, në cilin vit, nëse mbanë mënë, cili ka qënë viti që ti ke lezuar për e të fundit? Në gjose mbanë mënë, me thënë drejten.
burrash, po, me thënë të vërtetën. E përta thua ti burrash? Blaf burë, e më dhe më plasim, pa, ka qënë e kamion për gjysëm, libri e mal mamaqit në garë me vetën, gjysë më kam letëzuar, jo një faqe sot, jo dy fije nesën, ma dhe mali pa lekë. Mi ta shumë lekë s'kam, po mere më zdojkë sa me najda një dy libra pa lekë me se pa në pra, njëri, pa. Pra, do në cili ka qënë viti, letuar... të kujtojt viti kur e ke nërprerë letëzimin? Me ta thënë të vërtetën ka një një vitë, të nuk kam patur shumë koze ma. Ajde, nuk kam pa gjendja shpirtërore, ka largimi babait nga jeta më ka shkatëruar. Por ama dashuria e re, të mbushi pak, apo jo? Dashuria është një ndjenjë e fuqishme dhe jashtëzakonshme, no, është ajo që ne na shoqëron gjatë gjithë rrugëtimit, pa dashuri. Dogu. Sepse me vërjen e dashurisë nimi nuk. E një pa çunin që kem rapa. Kaq. Ky ishte Zogu për ditën e sotme. 069-2021-003 Me telefonatë në mëngjesi. Mëngjesi, Aldo. O, kushin nga gjisni? Sofia nga Tirana. Po, Sofia? A qërë më thua, Aldo, qërë më thua. Unë se për fmitë mi, të kenë një mesatare të mirë, marën gjimnazin, marën maturën, të venë një rrës posës mirë, sa profesionit të kenë, që të hajë bukë gjithë jetën, që jetë dikushit, dashurie e vjen prapa, a thu? Po, dashurie të ndjek prapa, që si suni mirë, që ka marru gjimnazin, nuk ishtë gjela fi gojës, ose që ndonë të mirë, e ndjekin vetë një tjetë. Po ka ndryshu kohët, mi Sofie, pa mirë e këti. A se shaj, gjimnaza e bët dashuri, ka nuk bët dashuri. Po mirë, a e ca do? Po ca do dhe dashuri, po së mua ata jo. Po mirë, kalën periud të lumtur. Ja, nuk bëhet e lumtur. Nuk bëhet e lumtur, e kuptova. Si që erdi kjo e mua, thot, ka shko dhe me tjetri, ka shko dhe me tjetri. Aha. Ajë, familje s'kryohat rrugave, s'kryohat në bazë. Se tha me kryu familje, me kusht tha me kryu avash, duro, janë kalemoj. Jo, e nuk duro, kalemaj gjimnaz, kalemaj janë të në universitet, po. E marvesh. A, në universitet, e ka menet atër. E kuptova. Mirë, zemë, të frendarojë shumë të telefonatë në rrështë qofsh, ja të kemi në Shkodër me Olën. Hami të ku. Mirë mëngjesi Aldo, mirë mëngjesi gjithve. Kemi qëruar sot me një mëngjes shumë të nxehtë, më nga që edhe është thënë që këto dy video jenë të merë, por më duke që është pak më friskët në pak të ta nga qatë. Po merë vrull vapa. Se po nga që po frynë një fladi i letë. A tu e ha, të fladi. Edhe po nga nga që tani për momentin. Mirë, drekën e ke vërë. Papaj, kam bërë që djeto me të tani. E, bom, ja. E, kam gati. Po, në fakt, gjithë në rasëm, ka rënja 20 minuta shi. Po, pra më thanë. Tanë, për shkuë e si të një atje. Dhe, ishim edhe ne me shpresët të po në bje pak shi edhe këtu, po që jo, në fakt. Për kumë, rasë, sa e ndezë më shumë. Nese, qa berësh bukra kemi nga Shkodra? Ore, do bëshit me kullë, hajde një në smajt. Po, të bëjmë me kull të si Lego, bravo. Të bëjmë me kull që është kull. Ajde. Edhe, po në fakt që kemi protesta për këtë gjë në Shkodër. Opse? Dhe slogani protestave është, kemi të për kullën, pra kulla nuk është kull. T-O-O. Edhe njërë se kuptohë slogani, ma tuj dhe jërë? Kulla nuk është. Kull, anglisht, ajo... Kulla nuk është sol, pa e kuptova, e kuptova. Po... Interesante. Të dikto protestat për të refuzuar të kullën, ka patur shumë reagime në fakt të njënje me të kull që do tërdojnë, është e para në Shkodër e kësa një tyre, nuk është pasë tërë. Pa bravo, kini parasysh i gjozë që sa më shumë protesta, aqë më shumë rritet shpimi për mentër katëror. Vashdoni jo, boni, aha. Sa më shumë protesta është shkuva. Në regu, këta në qërni. Pra, edhe ne Shkodranje do bëmi kull, si ju në Tiran me kulla më tërë. La falë, po. Me semafor ju bëmë, me kulla do ju bëmë, të që adoni më shumë më bëllë? Nuk e ti, do. Ju qofshi. Ka jeta, që në më gënë tjetër, asë që veç a i qeni artificial, që ne kemi natural edhe do bëmë të ndryshime. Së është problemi, a u bëjmë artificial për doli? Avash. Vetëm hapë një gojër. Me këtë ritëm që bëjtë... Mirë. Nuk përja shtohet qëtë gjë. Me këto speca, domate, perime, fruta, si jemi? Kemi qënë shumë mirë, jashtë zakonisht
mirë. Çmimet kanë qenë super ndërtueshme, edhe me tangojmë. Pak po të kesh pas edhe të të sektarët e durë, më të tatarë që vine i sjedin produkt të tërë, shqyqyrë sdo të do të thënë, arim që t'i kapim me qmime shumë normale, por që pas tyre, ka që bëjnë edhe be kokën e të tërë, po i besojnë që janë pa hormone, pa aty mao. Aty mao. Me gjitha dhe ato thonë, në fakt që deri në një farmase, është shumë e nevojshme, pra i bën mirë edhe bimës. Hormoni e do, pa, e do robi hormon. Po nuk duhet kaluar masa. Ama, ka e qik hormon, për me të katëror. Urime. Nash kushtë masën, sa duhet e sa nuk duhet. Po që në tika, për ta hongër ke, shumë i mos mos e vrit meni. Tjetër që ka nga Shkodra? Asaj, që ka tjetër, ka pas një konflikt edhe në zonën e Velikojës. Jore. Si duket edhe me pushime njerëz që nuk mbajnë nga nervat, dhe ka qenë me zyrtërime, fatmirësisht është ndërhyrë në kohë dhe nuk janë përdorur armët e ftohta. Është kjo. Dhe nëse do ndryshë policia, do kishim edhe plagose ndoshta. Po. Më pak. E marr vesh. Pra, gjithë ato gjërat lumtura pas keni. Kemi gjëra të lumtura, megjithatë që as gjëra të tjera, ajo që na ka të vëqur përmendje është patjetër ajo nëna me 4 fëmijë. A e di? Drejt urës. Dhe, në fakt, ajo që është thënë kryesisht nga njerëzit se nuk do merremi me ngjarjen, por më shumë faktin që si tek kura e lebur, si tek kura vjen, pavarësisht se ndodhen shumë vetvrasje, nuk ka kamera sigurie. Kamera që... Hajde se do të duhet pajisim me kamera, mos mërzit. Do na inventojmë. Po, do ja të jasë unë tani dhe do të tjeli. Njështë pra, suksese në jetë dhe mos e lëqoni vetën. E shumë. Ajde pra, miqë dhe me kesha, ky ishte programi për ditën e sotme. Dëgjohemi e shikohemi me kismet Zotit sërish nesër në 7 minuta. Kalofshi mirë dhe qofshit freskët si kjo kënga.